Ama është më nga tregu kur po më procedua jo lezimi i dytë për më këmbje në kronike, në krizi, a ka të shka që të shkanë që për më kru në lezim të dytë. Sa i përket qështje së ligjit për më këmbje ekonomike, si pas regulorës së kuvendit, gjithë qka është brenda afatit i përcaktuar, sepse duhen dy javë për të lejuar deputetve që të parashtrojnë amandamente. Për atë sa jam njoftuar sot ka përfunduar afati për amandamente dhe tani ka kohë për komisionin akoma brenda afateve që të shqyrtoj të gjitha ato amandamente të propozuara. Në momentin që komisioni shqyrton, atëher i rekomandon seancës për miratim ose jo amandamentet dhe projekt ligji në ledin të dy. Deri tani nuk e kemi marrë një raport të tillë të komisionit, por po e përsëris gjithçka është brenda afateve që ata i kanë të parapara në rregulloren e kuvendit. Në momentin që e sjellim si raport të Komisionit për Buxhet dhe Transfere, ne menjëherë do ta vendosim në seancë. Siç e kemi ndërtuar si praktik, në momentin që na vinë materialet, ne nuk presim për javë të tëra, por i vendosim menjëherë në seancën e radhës. Në qoftë se ta zëm brenda ditëve në vijim, përfundon ai raport i komisionit, atëherë menjëherë kurdo që mbahet seanca e radhës, qoftë në fillim të javës që vjen, qoftë më vonë ne e fusim në rand të ditës pa ndonjë vonesë, por si kryesi e kuvendit nuk mund ta vendosim një ligj për lexim të dytë në agjendën e kuvendit pa ardhur raporti nga ana e komisionit për buxhet dhe deri tani nuk ka ardhur raport. Sa i përket çështjes së dytë, ajo që kam pasur në mend është pikërisht ajo që e kam thënë, kështu që ju inkurajoj që përveç një fjalie ta dëgjoni në tërsi atë që e kam thënë, janë 2-3 minuta, nuk është më gjatë, dhe e sqaron edhe aspektin juridik, edhe politik, edhe të marrëdhënieve ndërkombëtare sa i përket kësaj çështje. Se çka deklarojnë qoftë personat e caktuar që thatë në LDK, apo thirrën se janë LDK, qoftë kryeministri, fare nuk ka rëndësi për mua, sepse po shihet qartë që nuk e kuptojnë këtë problematikë, dhe mbi të gjitha nuk e kuptojnë parimin e ndarjes së pushteteve të mishëruar në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, e gjitha përgjigja ime është në deklaratën që e kam dhënë, adet se kam thënë vetëm një fjali, por e kam spjeguar gjerë e gjatë se qëfar konsekuensash edhe politike dhe juridike mund të shkaktoj një dokument i tillë. A më të në bimë për qëfar organizatë e bëhet fjallë, apo qëka ose në organizatë tjetër, edhe a në të shenjë për qëfar obligimi politik për Për pjesën e dytë të pyetjes suaj, e keni gjithë përgjigjen në deklaratën që e kam dhënë në kuvend. Sqarohet nga aspekti juridik se kur një nënshkrim i kryeministrit mund të krijojë obligime edhe për kuvendin e Republikës së Kosovës. Kurse për pyetjen tuaj se për çfarë organizatë ndërkombëtare e kam fjalën, si person që është marrë me fushën e politikës së jashtme që gati 2 dekada, mund t'ju them që nuk është as e mençur, as veprim i mençur, as i duhur në qoftë se unë paraprakisht e bëj publike se për çfarë organizatë ndërkombëtare po bëjmë përgatitje, sepse kjo vetëm do t'i mundson të sërbis angazhim maksimal që të parandaloj një veprim të tillë.